kam rënda shërëme ty ati, thua, nuk, ti thua jo. Unë them pranoj se jam dhe kort kjo zot. Unë jam dhe kort në ty amoj, zëmëra. Nuk të, unë nuk të, nuk të këshuna, nuk të talem. Për kokë të zotit i për zotin. Nuk të talem, dhe. Kam rënda shërëme, thamë, kajqë për them. E do vi të takoj, më nëmë adresën e unë do të takoj, jam dhe akortëm, nuk talem, nuk të talem, fare, ja ke parti, se kam edhe shpi, kam makinë, ca të duash ti, zëmra, të bredës ti duash ti me makinë pastaj, nuk do mbaj do risi i zonjë, ti zë të mbaj si mbetëresh, maj, zëmra, si mbetëresh, yli e për zotin, ti sa të dua për jo, unë vdekësha për ty, vdekësha. Vdekësha, ja pjetën për ty. Dhe i them fundit, ja, kështu beqaris ku kam parë.